Prandaj edhe shoqëria kulturore artistike Zenel Ymiri nga Nivokazi ka vendosur Çaviçit vend historik. Në skenë sjellin këtë këngë Rustem Fazlia dhe Ndrejt Zgojani dhe pastaj me një valle festive. Por ibe kjo fest, po e shoh edhe këtë heroj tonë sa më parë tonë prej luftës e prej burgut, që për ne akuzojnë pa drejtësisht. Pra, rënofshën ata, rënof popi Krinës, rënof popi Kosovës. Sharkey, oh, and you're